Pika e parë, këta s'kan forcë mi hek, se vota është e popullit. Edhe jo veç këta, po edhe Amerikë, e Evropë, edhe krejtë s'kan forcë mi hek, se vota është me mbi krejtë. Se na si popullë, se Albini s'ka mujtë vetë marë, ne e kemi pru. Kështu që ata dhe të bëhen gati dhe një tre mandate Albin Kurti ka me qenë. Po këta, a di që shpi bëjnë, ma, ato jo në masha që i s'pahet open. Po ta, ta shkas me gjithë me kundështu qeverin. Këta dhe t'i këqyrin gabimet e veta që i kanë bërë që 20 vjetë, e që i kanë maltretu poplin, e që i kanë vjetë. Këta kanë qenë për pushtet, jo për shtet. Albin Kurti jo për shtet, jo për pushtet, meri me vesh. Edhe këto masa, këto janë veç previzore. Edhe ato që i kanë bo, edhe këta që po nëzirën, që po dojnë, na po bojmë si Albin Kurti opozitë, po reagojmë e këto. Jo, jo, Albin Kurti me arsy, demarkacioni, zajednica, gjukata speciale, që to jonë për më bo me gjujtë lëtësjelësa. E jo, këto, këta jenë hora, hora, s'kom tjetër fjalë mi thonë për ta. Edhe kote kanë, e kote është ajo. Edhe dhe ta din fort mirë se vjen puna me votat popullit kanë mu mundu mu bo koalicion me kalu Pragin. Si që e muren, Prishtinën e muren me koalicion, se vetë vendosja fitaj. Jo, unë e kom pasë dhe për hashimin simpati, kur kanë ardhë të luftës, për që e bojnë unë e nuk e di. Ja, simpati kom pasë, për Ramushin të rea kom pasë simpati, veç i vjen deri në qëtë dëregje, kjo është mos vetë, që të kënona jeme ndjesë pasë. Hektere kanë bo ftyrën këta, hektere, gjithë shka duran ftyrë e të ne. Shki që di shka me folë për ta. Hora, hora, hora. Kom pas simpatin dhe i ti se ka vepru edhe protestat që jonë bo për shtetë. Edhe për ato, asociacionin 13. Plus, bohet në nëshkrimi i asociacionit në ngusht kur kuvendi ka qenë në përshim. Ata shpo ju vjen keqë i sështë po...